Për të emërtuar në mënyrë korekte Alkanit, ne duhet të ndjekim një rend rregullash nga sistemi i UPAC i emërtimeve. Duke mbështetur në rregullat i UPAC, katër Alkanet e parë posedojnë emra të zakonshëm që janë metan, etan, propan dhe butan. Duke filluar nga pentani, emrat e alkaneve me varg të drejtë ose të padegzuar janë formuar duke përdorur parashtesën greke për numrin e atomeve të karbonit, duke i ushtuar pas shtesën ose prapashtesën an.